se sa I fitojmë, çështja është si po I menaxhojmë ato. A është kursimi I domosdoshmëri apo është një zakon që ende nuk e kemi kthyer në rutinë? Për marrëdhënien tonë me paran do të diskutojmë sot me Enrico Cekon, ekspert ekonomie, mirë se vjen në program. Si. Autorja e programit, gazetari ekonomie, Flavia Shajna, mirë se vjen në program. Mirë se gjeta. Si është marrëdhënia me paran kohët e fundit për ty personalisht? E vështirë për të menaxhuar apo? Me ulje ngritje, si të gjithë. Me një cikël që ndryshon. Enrico, si ka qenë për ty, se është një pyetje që ne ja bëjmë vetes besoj çdo ditë. Unë me parat marrëdhëniet I kam shumë mirë, kurse me legët I kam shumë keq. Qartë. Çfarë do thotë kulturë financiare? Po, shiko, kultura financiare është një term mbi bazën e cilit ne shikojmë se sa aftësi, njohuri dhe kompetenca, edhe do t'i shpjegojmë që këto, që janë të treja, po. Ka një person, një familje dhe një drejtues apo një grup që drejton një biznes, për të marrë vendime drejta, në mënyrë që mos gjendet në vështirësi, për të parë me largpërmësi dhe për të zgjeruar aktivitetin, për të zgjeruar veprimtarinë. Kur flas për të zgjeruar veprimtarinë, edhe individi me ato parat që ka. A mund të flas mirë për marrëdhënien që ka individi me parat dhe pastaj, po. Kur flas për aftësi, njohuri dhe kompetenca, aftësitë fitohen. Si fitohen aftësitë? Duke lexuar, duke parë aftësitë për ta menaxhuar paratë. Duke lexuar, duke parë tjerët. Njohurit, patjetër që duhet lexosh informacion financiar. Edhe një njeri që nuk ka lidhje fare me ekonominë, apo nuk ka shkollë të lartë për ekonominë, nuk I mjafton më ajo lënda që bëhet në gjimnaz, hyrje në ekonomi. Duhet që vetë kërkoj, ndërsa kur flasim për kompetencat, asnjë njeri në botë, në këtë botë, nga ka 8 miliard banorë të globit, nuk mund të arrijë që të mësoj të menaxhoj parat, nëse s'ka para në xhep dhe nëse nuk I përdor parat. Duhet I përdorësh parat, duhet bësh gabime, që të mësosh nga gabimet, edhe pastaj të ecësh përpara. Kështu që këto janë ato gjëra që përmbledh kultura financiare, aftësi, njohuri dhe kompetenca për të marrë vendime drejta, për të ecur përpara. Flavia, jemi ne qytetarë që dim të kursejmë? Ne, për ne shqiptarët, e ke fjalën? Ne, si komb, nuk është se kemi pasur ndonjë historik me menaxhimin e paras, duke qenë se kemi qenë tepër të varfër. Kemi dalë nga një kohë kur paraja nuk është se kishte kaq shumë që të dije si ta menaxhoje. Me kalimin e demokracisë, prindrit nuk është se na dhanë ndonjë kulturë të tillë, qoftë edhe në shkolla nuk është se kishte edukim financiar, dhe zakonisht individëve I është dashur të përballet, siç ta dhe Enrico, që domethënë I është dashur të gaboj, pastaj të mësoj nga gabimet e veta. Por është në zhvillim. Mendoj që jemi në hapat e dur për një kulturë financiare sot. E mendon kështu, Enrico, që jemi në një situatë ku duket se po mësojmë për menaxhimin e paras, për ta vënë para në funksion të individit, po ajo që dëgjojmë në rëndom edhe nga rreth jon besoj që fitoj, por ngelem në fund të muajit. Është ajo shpreha më e zakonshme që dëgjojmë. Parat ikin ashtu siç ikën kafja mëngjesit. Shpejt. Ikin shpejt. Për shumicën. Ne pim kafe dhe 5 orë, 6 orë. Për shumicën, po prapë. Si jemi italian tamam. Edhe më keq akoma. Argjon një kohë të cilën mund ta përdori për të bërë para të tjera. Jo vetëm që mungon kjo pjesa e kulturës financiare, por problematika është te një pjesë e mirë e popullsisë që nuk kanë mundësi që të kursejnë, që pastaj të investojnë. E gjithë bota, përfshirë dhe shqiptarët, se shqiptarët nuk bërë, në kohën tona, nuk është se bëjnë një dallim nga pjesa tjetër e botës. 60% e banorëve të globit, ku edhe 60% e shqiptarëve, janë shtresa konsumatore. Që do të thotë? Që janë të varfrit. 30% janë shtresa mesme, dhe 10% janë ata të pasurit, edhe do t'i ndajmë edhe që këta të pasurit. Ka të pasur, ka dhe super të pasur. 60% që janë qytetarët e zakonshëm. Qytetarët e zakonshëm janë ata që konsumojnë, që shtresa e mesme të forcohet, të pasurit të pasurohen, dhe super të pasurit të lëvizin mekanizmat që rregullojnë jetën tonë. 4 shtresa kanë botë.
qytetarës të zakonshëm, shtresa mesme, të pasurit dhe super të pasurit.